الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وبعد يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد قول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم تندرشن بسمتار يكويتوي آيات القرآن ورت الله ذو الجلال اتسلي ندريتوهت زمرة تون ذا نثوت ويو تتسلت كني بسور اللهن كني فريق اللهن dhe ndal e shqyo vehten se qëfar ke prega ditur për ditën e nesërmen. Keni frikë Allahun nga se Allahu din gjithë qka qka veproni ju. Për andaj të ndëruar besimtar, kjo ajet kuranor është aj i cilim që duhet gjdo ditë neve të ndëgjojmë dhe të mendojmë dhe të meditojmë rrëth ti ajeti kuranor i cilin në bënë të ndërgjeshëm, të vedishëm, për çdo fjalë, për çdo vepër. Prandaj, muslimani besimtari i Allahut është gjithëherë nën kujdesin e Allahut Dhul Gjelal. Disa cilësi, Allahut Dhul Gjelal në kaptinën El Mu'minun i ka përmend disa besimtar musliman të cilët i ka garantuhu në Zotit se do t'jenë shpëtimtar. Njëra nga ato është, walladhinahum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Do t'jenë shpëtimtar edhe ato të cilët, amanetin e tyre të cilët ka e kanë marë për sipër, wa ahdihim dhe premtimin të cilën e kanë dhënë, ra'un e mbrojnë. E ruajnë, jenë të sinqertë dhe kanë besnikëri ndaj fjalës dhënë, ndaj amanetit të cilën e kanë marrën. Amanetin të cilën ne e kemi marrën është dini, feja nga Allahu Dhul Gjelal, kemi pranu me vullnetin tonë. Dhe besën të cilën e kemi dhënë me fjalën La ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah. Është një kontrakt mes nesh dhe Zotit, që kemi dhënën që do të jemi besimtar dhe do të qëndrojmi besimtar dhe shumë besimtar të sinqert para Allahu Dhul Gjelal. Po ashtu, për ta ditë ne shpëtimin tonë, se si mund ta marrim, hajde sot le ta bëjmë një kontrat me pejgamberin Muhammedin a.s. Një shok i ti, i cili thot, anë Ubadete ibn Samit, anë nëbi sallallahu aleyhi wasallam e kal, kjo shok i pejgamberit, Ubadete ibn Samit, thot, ka thën i dërguari i Allahut, idhmanu li sitten min anfusikum, idhmanu lekumul gjenne. Mi premtoni, thot, gjasht gjëra, gjasht vepra, gjasht pun që ju i bëni ato, dhe jeni besnik dhe jeni të sinqert në ato pun, une do t'ja siguroj juve gjenetin. Ja kaq, une do t'ja siguroj juve gjenetin. E pra kur e thot këtë pejgamberi a.s. ne edhimi se është i sinqert dhe i drejt pejgamberi a.s. Leti numrojmë dhe leti mësojmë e leti veprojmë të gjasht gjëra apo gjasht vepra të cilët i ka kërku pejgamberi a.s. Në qovë se ne jemi besnik ndaj këtyre cilësive, garant e kemi pejgamberin a.s. Nesër do të takohemi me pejgamberin dhe do t'i thuash ja Rasulullah, unë e kam qëndru besnik ndaj këtyre veprave, prandaj kërkoj shefat dhe kërkoj ndërmjetësim me e dhe Allahut. E para është, usë duku i dhe hadethu, kur flitni, kur folni, folni të vërtetën. Shife, këtë cilësi besimtare duhet të ketë. Kur flet diçka,
vetëm e vetëm të vërtetën duhet ta flas. Jo çka kanë dëgjuar, po bile bile i treta apo i katri i cili kanë dëgjuar dhe përbetohet se po vallaj çashtu ishte. A nuk e kanë dëgjuar ti prej atij drejt për drejt, nuk e burimor. Po thot pejgamberi, kur flitni, kur folni, folni vetëm se të vërtetën. E dyta cilësi është wa aufu idha wa'adtum. Dhe kur të jepni fjalën, mbani fjalën e juaj. Mbaje fjalën, të cilën e ke dhënë, atë premtim, atë fjalë që e folën, mbaju asaj fjalës. Ktu lip burni. Besnikri burni, lip pejgamberi alayhis salam. E treta, wa addu idha tumentum. Në qoftë se ju ka besu diçka juve ndonjë amanet, ndo kushi prej kolege, prej shokve, prej besimtarve, por edhe jo besimtar, tu ka besu diçka një amanet, tu ka dhonën, të të mbaje atë amanet, je i sinqert me atë amanet, mos trato. E katërta, wahfadhu furujakum, dhe ruani organet gjinitale, ruani moralin e juaj, mos bëni zina, prostitucion. Kjo ishte e katërta. Mos u merr me pandeshmërin. Mos u merr me zina. Po ruaje veten dhe nderin tënd për hir të Allahut. Hin kontrat me pejgamberin alayhis salam. Se kjo kohë është e vështirë. E rëndë është kjo kohë. Po që të siri e ndali veten dhe thu për hir të Allahut e ndala veten. Për hir të pejgamberit e ndala veten dhe nuk bona zina në jetën time. Wallahi këtë problem do ta merresh para pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe para Allahu xhaleshanu xhel xhelalu. E pesta, waghuddu absarakum. Mbyllni syt e juaj. Çka do thot? Mos shikoni haram. Kjo është premtimi i pestë. Mos u merr me shikimin, qoftë në televizion apo në për telefone apo rrugës. Ruaja se shigjeta e parë e haramit. Hapi i parë i haramit, në jeti i pari i haramit është syri. Syri është hapi i pari i haramit, shqimi. Po arritet parën me ndalen, je i ket dhe i rujtur dhe i mbrojtur prej haramit. Wa kufu e i djekum, dhe ndalini duart e juaja. Prej qka? Prej haramit. Mos punoni haram. Mos i putni duart e juaja në për haram. Këto e në gjasht cilësi të cilët himin kontrat me Muhammedin a.s. po i vepruam, po i kemi këtë cilësi, ta dhja se cili prej jush, se ka një premtim të fuqishëm prej pejgamberit a.s. se do të meritoj gjenetin. Hadithi tjetër thot, pejgamberi a.s. thot, la imane limen la emanet e lehu, nuk ka besim, ai i cili nuk e ruan amanetin. Wala dine limen la ahde lehu. E as nuk ka fe, ai i cili nuk e ruan fjalën e dhënë. Premtimin të cilën e ka dhënë nuk e mban. Prandaj ta ruajm besimin, ta ruajm fen, burrnin ashtu si e kërkon Allahu Dhul Jalal dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam.